Vazhdon fluksi i pushuesve nga Kosova që zgjedhin Shqipërinë për pushime verore. Vetëm mëngjesin e premtes kanë hyrë në Shqipëri rreth 12.000 shtetas të Kosovës me rreth 3.000 automjete të vogla dhe autobus. Policia kufitare po punon me kapacitete maksimale, ndërsa pritja në pikun e fluksit është deri në 20 minuta. Në Shqipëri tashmë ka filluar zyrtarisht sezoni turistik, ndërsa edhe këtë të premte në pikën kufitare të Vërmicës u regjistruar fluks i lartë i udhëtarëve nga Kosova dhe vendet e tjera të rajonit. Kjo është e vendi i vetëm i jonë që ndrojmë të kalojmë pushimet gjithmonë, çdo sezon, besojmë të kalojmë mirë. Më shkojmë për herë të parë në Shqipëri, së më kohën kur më herët, të këshirëm se gjithë pushimet e kena qënë qera katë, si apre të këshirëm që shë Shqipëria. Që tash jam të shku të Shingjit, pak mullal edhe pishtërps. Pishtërps fjam unë. Në muajnë që shorë numri udhëtarëve në hyrje dalje është mbi 700.000, thot komandanti pikës kufitare Arber Telaku. Në do statistika që ne muajmë në këtë pikë vrejët se vetëm gjatë muajt qeshor kemi dikun mbi 707.000 persona në hyrje dhe ndalje përmes kësaj pikës. Pashtu kemi dikun 220.000 automjete të vogla të udhëtarëve. Janë 23.400 maunet dhe të mallrave dhe 5.620 autobus. Këllë në bazë statistika që i përmendëm shive që është një fluks jashtëzakonisht i rritun. Megjithëse është punuar me procedurë të përshpejtuar dhe me kapacitetet të plota, ka qenë e pamundur shmangja radhve, por pritjet nuk kanë qenë të gjata. Ne duke u bazuar edhe në bazën ligjore që kemi, që therë kur krijohen flukset të rritura apo radhë të gjata, shkojmë ndonjëherë edhe në procedurat e lehtësuara kufitare. Mirë po, pritjet më të gjata që mund të jenë, mund të shkojnë deri te 20 minuta, jo më tepër. Të vikendet kemi rasti kur shkon vetëm në hyrje, ndoshta shifra deri te 40.000 persona për 24 orë. Duke qenë se viti 2020 ishte një vit pandemik dhe nuk kishte fluks të madh në kalimin kufitar të Vërmicës, të vit shifrat janë krahasuar me vitin 2019, duke rezultuar se në të njëjtën periudhë kohore janë regjistruar 400.000 udhëtar më shumë. Vetëm në mëngjesin e së premtes kanë hyrë në territorin e Shqipërisë rreth 12.000 shtetas Kosovës me rreth 3.000 automjete të vogla dhe autobus. Fluks i lartë pritet edhe gjatë ditës